Grimi dhe stilimi i flokëve, si ti kemi gjithmonë këndshëm, të dukemi sikur kemi kaluar orë përpara pasqyrës, por në fakt ta realizojmë atë në pak minuta. Me profesionist do të bisedoj sot e do të realizojmë për ju disa stilime flokësh që lehtësisht edhe ju mund t'ja dilni që t'i bëni në të përditshmen tuaj, por edhe disa sekrete për një grim ashtu si profesionistët më me emër. Vila 24 është zhvendosur sot në ambientet e Prestige Resort, një oazë ku shijohet deti dhe dielli mrekullisht bukur, dhe prej këtu do të realizojmë disa mënyra se si të paraqitemi në plazh. Por një pamje të bukur dhe sa më natyrale të flokëve, do të na shoqëroj me këshillat e ti parukieri Jetmir Dobrova. Me një përvojë profesionale 9-vjeçare në Itali dhe Shqipëri, Jetmiri ka vendosur që pas studimeve në Itali të kthehet e të punojë në Shqipëri. Jetmir, së pari duhet kemi flokë të shëndetshëm dhe më pas t'i stilojmë ata këndshëm edhe sipas trendit të momentit. Cilat janë këshillat, sugjerimet e tua për t'i patur flokët të bukur, të shëndritshëm, plot jetë edhe në këto ditë të nxehta vere? Këshillat më kryesore janë mirëmbajtja me vajra, me maska para se të ekspozohemi në diell. Pastaj edhe gjatë kohës që qëndrojmë në diell, duhet kemi vajrat mbrojtës. Mund kemi edhe pjesën e kapeleve, janë edhe aksesorët e verës që na ndihmojnë, edhe na fshehin ndonjëherë nëse ne nuk kemi dëshirë të ekspozojmë flokët edhe të kalojmë kohë me to për t'i stiluar, për t'i modeluar. Edhe pse Instagrami, rrjetet sociale kanë bërë që gjithmonë më shumë të priremi drejt flokëve të bukura të shëndetshme, por edhe modeleve që i realizojmë lehtësisht vetë. Për këtë arsye sot ne do të tregojmë disa modele shumë të këndshme që kushdo mund të realizojë në shtëpi, por si fillim të qëndrojmë edhe pak tek flokët e bukura edhe të shëndetshme. Maskat, as vajrat, as një gjë nuk do vendoset në rrenjë, sepse i ndyros flokun shumë shpejt, edhe gjendrat e flokut i aktivizon më tepër. E kuptova, kështu që duhet jetë me vajrat të në distancë të rrenjës. Sa distancë? Dikut e 5-6 cm, që gjithmonë duhet ketë distancë, maska ose vajrat ose çdo gjë që do vendosë. Na e tregon pak sa se është mënyra korekte, ndonëse ne nuk jemi këtu në ambientin e parukerisë që do t'ishte shumë e lehtë. Edhe për ju, por një demonstrim mund t'a bëjmë në që mënyrë duhet aplikohet, si duhet të shpëlahet dhe si duhet të thahen flokët. Pikës pari, masi e bëjmë larjen e flokut, duhet që flokun t'a tamponojmë sa më shumë, që mos të ketë shumë ujë në përbërë në flokë, që t'jetë floku i thatë, duhet tamponuar shumë me peshqirë. Pastaj do vendoset maska duke masazhuar flokun. Po. Gjithmonë duke masazhuar. Duke shkuar nga pjesa që nga distanca me rrënjën deri në rrënjë të gjatësisht. Si që thamë më përpara që afër rrënjës nuk do shkojnë. Nga gjatësia është gjithmonë është më dëmtuar edhe ka më shumë nevojë për maskat. Edhe gjithmonë e masazhojmë që të depërtoj sa më thellë. Mund t'a lëjmë për 10 minuta, 15 minuta, pastaj do shplaj me ujë të bollshëm. Po? Jo që ta fërkojmë shumë flokun, ta dëmtojmë akoma më shumë, që aji sa po i vendosë me maskën që t'jetë sa më i hidratuar, du të marim edhe një kreher që mundësisht ta krefim i qikë, që të hapet floku të dëpërtoj sa më shumë maska. Pra këta janë dy element shumë të rëndësishëm për të patur flok të shëndetshëm. Sa shpesh duhet të lahem flokët tani në verë? Edhe po që se do lahemi 2-3 herë në ditë. Po? Nuk është shumë e këshillueshme që çdo herë të shkojmë të bëjmë nga 2-3 herë shampu kokës. Kjo nuk është e këshillueshme se sa do ajo e ka të gryrjen ose pastrimin e flokë. Edhe do të ndikonte normalisht në shëndetin e flokut, por edhe të skalpit, duhet të thënë. Mirë, unë po shoh se ke bërë një model shumë të freskët, por edhe shumë të thjeshtë. Si po shkon trendi i modeleve, i stilimit të flokëve?
Trendi këtë verë është shumë tek pjesa natyrales, tek një diçka e thjesht. Gjithmonë më shumë, çdo vit më shumë po shohim që po shkojmë drejt natyrales. Po, janë tip wavy, dall, edhe pjesa gëshetave. Mm-hmm. Si vjet është shumë në modë. Është një gjë shumë praktike edhe për gocat. Këtë model mund ta realizoj padyshim kushdo. Duke sheta të vogla në gjithë gjatësinë e flokut, vendosur përpara në pjesën e balukeve, është një ndër modelet më të freskëta dhe më të thjeshta që mund të realizoj kushdo. Mund të realizoj një. Në qoftë se e shoqërojmë bisedën tonë, duke realizuar edhe modele të tjera. Po, patjetër. Mm-hmm. Janë disa goca që nuk kanë shumë dëshirë që ti mbajnë flokët shumë afër fytyrës. Po? Mund të realizoj me disa gësheta të tjerë. Mm-hmm. Që largojnë flokun nga pjesa fytyrës. Po flokët e bëra të gjitha gërshet. Ato a janë ende të preferuara në trend, vinë edhe i kërkojnë që për disa ditë të jenë të qeta për flokët. Po, shumë i kërkojnë gërshet. Po si ti mbajnë sa më gjatë, se ndodhë që bëjmë gërshetat e bukura sot edhe të nesërmen, mund të qëndrojnë mirë, pastaj ditën e tretë fillojnë dalin ato fjet që nuk janë dhe shumë estetike. Si ti mbajnë flokët për disa ditë të stiluara bukur gërshet? Në qofë se bëhen në parukëri, është parukjeri që ka produktet e, mm-hmm. që duhen për pjesën e gërshetit që mos të dalin shumë flokët e reja, se ato janë më problem. Flokët e reja dalin jashtë kontrolit. Aq shumë të dëshiruara sa janë, nga ana tjetër, për stilimet e ndryshme janë dhe shumë të vështira. Por në qofë se na i realizon shoqja në shtëpi për shembull, çfarë produkti duhet të ketë? Po, janë këto... Mjafton spray, apo do duhet gel, çfarë? Duhet një gel, janë disa gelra që kanë përbërje në tyre vajore. Po? Që edhe japin një shkëlqim, por edhe disiplinojnë pak flokun. Që tjetë sa më i butë, sa më i... Perfekt. Mirë, shohim një model tjetër atëre që na e realizon jetë mirë? Yes. Ky mund t'jetë një sugjerim për gjithë vajzat që nuk i kanë flokët kaçudhela ose me onde, që mund t'i bëjnë disa gësheta në darkë, që në mëngjes, para se të dalin, mund t'i zgjidhin edhe mund të dalë një onde goxha natyrale, lezetshme, që mund Po, shumë e këndshme duket, edhe unë i kam provuar, po, i kam provuar edhe vetë, me gjithatë problemi është ku e kapim në fund atë elastikën, sepse ndodhë që janë të stiluara flokët, ose kanë atë kaçurelin, po them, onden e kryuar naturalisht nga gërsheti, po pjesa e fundit ngelet si e drejtë. Duhet të shkojmë deri në fund, po, pare? Po, duhet të shkojmë deri në fund. Mm. Edhe do vazhdojmë duke marrë flokë nga njëra tjetra që ta qojmë dhe në pikën e fundit. Modeli që do nga propozoj e cili është? Po, modeli tjetër është prapë me gërsheta, por si që tha më përpara, një pjesë më lartë që disa goca mund të dojnë fytyrën më të pastër. Mund të bëjmë këto, është edhe një kapje, që në disa vajza mund të ketë edhe pjesën e tërheqjes. A, sa këndshme. Pra thjesht në këtë formë kapim po, me elastik këtu, edhe në pjesën tjetër, edhe duket cili do tjetë modeli që ndoshta do të shohim më shpesh në plazhet tona këto ditë. Ndoshta edhe modeli më i zakonshëm, propozuar edhe nga profesionist në vendet ndryshme të botës, propozuar nga revistat e modës që edhe ju referoheni. Modeli me i preferuar ose me trendit është që një pjesë e topuzit me një viz jo të theksuar shumë, të shkuar shumë lartë, dheri këtu në mes të kokës diku. Po ja, mund të shohim atëre këtë model. Pa. Waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my fun life. I don't ever want to leave. I'm in a tropical.
Atëherë jetë mirë e tregoj me përshkruajme dhe njëherë se si e realizove këtë model? Ky është modeli që folme edhe pak më përpara, është në trend, është një kapje aqë sa moderne edhe klasike. Në të njëjtën kohë. Është një model që do të qëndronte kaq bukur edhe në pjesën e parë të ditës, edhe pas dite, po edhe në një fest apo në një event për mbrëmje, do të ishte modeli perfekt që mund ta realizonin. Sekreti i tij cili është? Vija duhet të ndahet? Vija nuk do ndahet deri në fund siç bëhet zakonisht. Siç e kam unë për shembull, po. Kur ndahen flokët në mes. Po deri. Por deri në mes të kokës. Dhe pjesa anësore do mblidhet në vete. Po. Dhe do kapet këtu. Këtë pjesë mund ta lëm në dy variante. O ta marrim bisht e drejtojmë, po. Sistemojmë pjesën e gjatësisë ose të kapim një gërshet, siç thamë gërshetat janë. Po, janë në modë, pasurojnë edhe duket një model që i ke kushtuar shumë kohë. Po. Mund t'i bëjmë një gërshet edhe ta bëjmë në formë topuzi. Atëherë e realizojmë edhe këtë model i fundit propozim që vjen sot nga Jetmiri. Tani, sa po përfunduam pjesën e gërshetit, për t'i dhanë pak volum, që t'na duket topuzi sa më i gjerë, sa më i madhë, e hapim pak, por gjithmonë duke pas kujdes që mos na dalin flokët që t'na duket. I që regullë. Pavarësisht se kjo është një model që do bëhen në kushte shtëpije dhe mund t'ket disa imperfekcionet vogla, por që gjithësi zgjidhen lektësisht me pak lakë, për shumbull, dhe duke i perfekt. Karficat gjithmonë do shkojme dhe vendosim poshtë. Poshtë gërshetit. Poshtë gërshetit që mos duken. Mos të daloj. Gjatë kohës. Shumë praktik. Edhe duke të është këtyrë vërtet një trend edhe sepse shumë nga blogeret e njohura e kanë zgjedhur që t'i stilojnë flokët me këtë model. Duket si kur kalojnë shumë kohë edhe shumë orë për realizimin e këti stilimi të flokëve, por në të vërtet, si që dhe ju patët mundësin të shikni, në një kohë fare të shkurtër, mund të keni flokë të stiluara vetë për mrekulli. Sekretet për realizimin e këti modeli perfekt ku atregoj edhe Jetmiri, dhe jeni gati në çdo orë të ditës. Me këtë model do të qëndron të këndshëm dhe bukur. Faleminderit shumë për të gjitha këshillat edhe propozimet, për të gjitha modelet e thjeshta që na sodhen në vëmendje këtu në Villa 24. Faleminderit juve. Për një pamje të freskët, por edhe të kuruar në plazh, do të na ndihmoj të bëjmë grimin e duhur sipas tendencave më të fundit, make-up artist Evelina Locaj. Pasi përfundoi studimet për asistente dentare në Shqipëri, 33 vjeçaria vendosi të studiojë në Prishtinë dhe të bëhet një make-up artist. Pas 2 vite gjysmë eksperiencë në këtë profesion, Evelina trajnon edhe biznese të ndryshme. Evelina, grimin në femrat e duam njësoj në çdo stin të vitit, por duhet ta pranojmë se veçanërisht në verë nuk është ndër ato elemente që na bën të ndihemi shumë rehat. E megjithatë, nuk i bëjmë bisht. Cilat janë sugjerimet e tua si një profesioniste për të grimuar pak, për të mos e rënduar shumë veten, por edhe për të përballuar me hijeshi temperaturat e larta? Okej, atëherë femrat janë gjithmonë të prirur ndaj grimit, sado që ndryshojnë tendencat nga viti në vit. Por fatmirësisht në kohët e fundit edhe po ndërgjegjësojnë që drejt një luku natyral të mos rëndohen, sidomos edhe sidomos në diferenca e moshave. E rëndësishme është pudra. Po. Duke qenë që janë temperaturat e larta, e rëndësishme është një pudër e thatë kompakte që të mos na lejojë të djersim dhe të bie ajo pudra pulla-pulla siç na bie zakonisht. Grimi këtë vit është tek tendenca të purple, rose, portokalli, tek ngjyrë fosforeshente,
tek shkëlqimi shumë, tek hurët që bëjnë detajet dhe tek një vetull natyrale, në qoftë se dikur i rëndonin vetullat e nxinin, këtë vit jemi tek vetulla natyrale, edhe në qoftë se kemi do e sajojmë me lapsës ose me gjelë, që kemi të gjitha mundësit. Dhe tek blashi, blashi shumë i rëndësishëm, sepse këtë vit është shumë në modë të blashi, sidomos tek nuanca roz. Në qoftë se vitet e tjera ishte tek portokallia, këtë vit është tek nuanca roz, dhe jo vetëm tek mozat, e cila na ndihmon shumë ta ngrim, të bëjmë një mozë më të freskët, por mund të kalojmë edhe tek pjesa e vetullës, edhe pak tek maja e hundës, pastaj varet edhe nga preferencat e gocave. Ndërkohë ne do të bisedojmë bashkë, por edhe do të kemi mundësinë që të shohim një grim trend të momentit. Atëherë po bëjmë një grim të mos jetë shumë i rënduar, por edhe mos jetë shumë i vështirë për të realizuar. Domethënë, jo një grim që bëhet vetëm në salon, por mund ta realizojmë edhe vetëm për një darkë verore. Pasi kemi vendosur pudrën, një gjë shumë e rëndësishme për pjesën e pudrës është sepse shumë firma harrojnë t'i kapin të gjitha pjesët, tek pjesa e profilit, saqë del një shoqë gjithmonë që na thotë, "Okej, shikoj se duhet të jemi shumë të kujdesshëm ta hapim në të gjithë pjesën, duke e marrë fuqën nga pjesa që kemi vënë nga zona T duke prapur në fytyrë, por duke shkruar edhe te rreth qafës, që të duket diçka sa më natyrale dhe kompakte me lëkurën. Është e rëndësishme që të kemi një lëkurë të shëndetshme, që shumë të mirëmbajmë lëkurën tonë, të kujdesemi për të. Sepse grimi, në një mënyrë ose në një tjetër, mbulon ndoshta ato që ne kemi imperfeksionet të lëkurës. Ju jeni në një komunikim të vazhdueshëm edhe me mjekët dermatolog, edhe me profesionistë të tjerë të cilët e kanë parësore që lëkura të shkëlqejë edhe të jetë e shëndetshme. Çdo lloj lëkure, në qoftë se nuk është e mirë mbajtur, në qoftë se kemi një lëkurë me probleme, ndoshta jo të ushqyer mirë, do i nxjerrë defektet edhe në make-up. Sado që make-upi mbulon, një lëkurë të pa hidratuar mirë do i nxjerrë problemet tek pudra që do bëhet pulla-pulla në një mbas një farë periudhë. Do të jetë shpërndarje jo shumë e mirë. Do jetë jo kompakte, do jetë jo njëtrajtshme, kështu që e gjitha fillon tek një kujdes personal të lëkurës në mënyrë të shëndetshme. Nëse ose kemi një lëkurë të freskët me pak shumë pak make-up, mund të ndryshojmë, mund të bëjmë mrekulli, por mbi gjitha duhet të jetë lëkura e shëndetshme. Pra thënë thjesht, është shumë e rëndësishme që të kujdeseni të mirëmbani lëkurën e portretit tuaj, lëkurën e trupit tuaj dhe më pas t'i shtojmë këto ngjyrat e bukura që këtë vit duhet të thënë që janë ngjyra që thrasin. Rasin, kanë gjyra jetë, janë të gjitha ngjyrat e berit, kështu që personat që janë të apasionuar për make-upin, që ndoshta nuk e ushtrojnë si profesion, janë të lira të eksplorojnë sa të duan. Dhe nuk duhen jashtë trendit, kjo ka rëndësi. Po, kështu që mund të gjallëroni, aq sa dëshironi me ngjyra portretin tuaj, t'i jep një dritë. Okej, në momentin që kemi aplikuar pudrën, unë si procedurë përdor të aplikojmë edhe konturet. Konturet është një pjesë shumë e rëndësishme, sepse në momentin që bëjmë një gabim sa do të vogël, në vend që të ngrim një mollës, mund të japim efektin e kundër. Është, le të themi, fytyra 80% të pamjes në total nga ana tjetër, dhe duhet jemi shumë të kujdesshëm. Konturin e vendosim tek molza, pak si për veshit. E di që standardja është ta vendosësh nga kocka e veshit, por e vendosim kështu në mënyrë që të lejojmë vetës kur ta shkrim ose kemi ato gabimet edhe ta zëzojmë molzën. A është ky një rregull për të gjithë portretet apo në varësi edhe të formës së fytyrës? Çdo formë fytyre ka një kontur specifik, po kemi parasysh që konturet e errta kanë vetin të zvoglojnë tiparet, dhe konturet e çelura kanë vetin të zmallojnë tiparet. I kemi kuptuar të gjithë. Në qoftë se një vajzë ka një defekt që ka ndoshta një ngjyrësi më të madhe se sa duhet, mjafton ti vesh kontur të errët dhe do japësh iluzionin, le të themi, që ti po e ke të lineuar mirë këtë pjesë. Kështu që mjafton të dim këtë pjesën. Ku kemi defekte, që kemi ngjyrësi, kemi tipar më të zmadhuar, vim ngjyra të errta. Ku kemi pasaj që duam të çelim ndoshta mes ballit, dikush që nuk ka shumë hapësirë, mjafton të vendosim concealer të bardhë edhe kemi rregulluar gjithçka. Pra ky është rregulli i art, ky është parimi, duke ditur këtë ju e zbatoni sipas formës dhe fizionomisë së portretit tuaj. Evelina po realizon dhe po na po shkruan se si edhe ne vet mund t'ja dalim, ta bëjmë kaq bukur një make-up për një pasdite apo për një mbrëmje vere. Megjithatë gjithmonë më shpesh po shohim vajza të cilat edhe në plazh shkojnë të grimuara me produkte të cilat i rezistojnë ujit. Okej, varet se sa rehat ndjet vajza me vetën e vetë.
E këshillueshme nuk është, të bësh një make-up në plansh, duke qenë që uj me krip, dozo, sa do produkti mirë të jetë, do filloj dhe të humbasi efektin. Por me vazhdet që nuk janë reat, nuk janë as kundër, sepse në qovë se ndjenë më të sigur të në vetë-vetë, fa një make-upi apo fa një blanshi, pse jo? Thjesht, ide është mos të rëndohen, të bëjnë diferencë midis plashit dhe midis një mbrëmje, kjo ka rëndësi. Pasaj, se cili duhet bëja të që ndjetë reat. Qëfar do të sugjeroje për vajzat që preferojnë të kenë një minimum të grimit? Okej, përveç pjesës e fondatinës, një blush, ndoshtë të lynin qërpikë për një rimel, kundra ujtë sa do që nuk jam shumë pro kundra ujtë, sepse gjatë eqës pasaj do ketë edhe ndoshtë të rënjë të qërpikëve, por duke që është një ditë se jo. Të bëj një vetull të plotë me një gjel, sepse gjeli mbanë më shumë se sa lapse, se ndoshtë sa plurat, edhe një shkëllqyës buzësh, pa u rënduar, pa u bërë me ngjyra, të kemi idene naturales, të dukur bukur, por sikur nuk jemi lyrë. Pikërisht, ky është edhe sekreti që kam bërë make-up, nuk duket që kam bërë realisht grim, edhe duke njësoj, duke naturale, por duke theksuar tiparet, duke vendosur fokusin tek pikat e forta të portretit. Si vijoj? Atëre, tani kemi aplikuar pjesën e kontureve të lëngshme, së sash e japim pak si për mozës të japim i den e mozës të ngrirë. Në momentin që aplikojmë konturët e lëngshme, gjë e radhës që unë aplikoj është edhe pjesa e syve. Duke qenë që do lëmë sytë shumë e rëndësishme që për parë se të vejmë eye shadow, me pak fjalë, për parë se të vejmë tonet e syve, duhet të vendosim një bazë që të ketë rezistencë, të zgjasim më shumë në bitë gjitha. Kërë që aplikojmë, unë përdorë concealerin, pasaj ka edhe bazë specifike. Me qënë se jemi tek ngjyrat e ndryshme dhe thej që këtë sezon nuk kufizohem fare për ngjyrat që përzjedhim. Po, a i shkojnë gjithë se cilës prej nesh të gjitha ngjyrat, qëfar është përcaktuese që mua më përshtatet një kolor dhe nuk më përshtatet një ngjyrë tjetër? E vërtet është shumë rëndësishme, sepse jo çdo gjë që është në trend në shkon, duhet të përshtatim gjithmonë në bazë të tipareve tona. Një fëtyr e qelur si e vajzës nuk mund të rëndohet shumë, ndoshta me ngjyra të errta, sepse jo sepse nuk mundet. Në qovë se jenë në dorë të një profesionisti, të ndryshon shumë dhe ti kombinon shumë mirë ngjyrat, por në qovë se jenë në shtëpit se të rezikosh. Qëshë, vajza është shumë të purple, të rose, të ngjyrat e ëmbla. Ndërsa, ngjyrat e lëkurës më të errta pranojnë edhe portokalli, pranojnë edhe ngjyrën pjeshkë, pa mërështë është e njëjta, le të themi në total, por që ka një diferencë shumë të vogël. Pranojnë edhe bronzer në ngjyrë gold. Pra, përcaktuese është ngjyra e lëkurës, tonaliteti ngjyrës e lëkurës, apo është forma e syve, për të përzgjedhur ngjyrën e duhur. Apo edhe ngjyra e syve? Ka të bëjë shumë forma e syve. Forma e syve ka të bëjë më shumë në mënyrën se si aplikojmë tonet e syve, sepse jo çdo sy shkon një ton ose një panel i theksuar, në qoftë se kemi një sy që ndoshta është pak i rënd tek bishti, nuk mund të vëmë një panel të theksuar përqis, sepse do evidentoj më shumë atë, nuk po themi problem, pa atë pjesë që ndoshta personat nuk i pëlqen në fjalë. Pastaj për ngjyrën e syve ka të bëjë shumë, sepse ngjyrave jeshile ju shkon si jeshile, ju shkon shumë ngjyra gri, ju shkon shumë bojçelli. Do më thënë, me ngjyrat nuk është se lidhemi shumë me ngjyrat e syve dhe të tonëve. Thjesht, ideja është që të përshtasim mënyrën e përhapjes së tonë në bazë të syve. Dhe me tonalitetin, me tonën e lëkurës tonë. Unë kam zgjedhur të aplikoj nuancë rose, pasaj do ishte edhe pak purple, të pjesa rose qërpikve. Rëndësishme është që e para mos e ngjesim tonin e syve deri tek vetulla, sepse do na nxjerrë shumë më të egra, shumë më të mëdha në moshë, kështu që do të jemi shumë të kujdesshme që këtë pjesën tu ta shkrim mirë. E fillojmë gjithmonë aplikimin e tonit nga rrënja e qërpikve dhe vim duke e shkrir poshtë, duke mos e kaluar ashtin e syve. Do përdor të një pak më të errët për pjesën e fundit të syve. Që ta theksojmë më shumë dhe t'japi një bish syrë, të themi. Por parë se t'aplikojmë të errët, më mirë është të fillojmë me të qeltat, sidomos ku nuk kemi eksperiencë, sepse errët është më e vështirë për të shkrirë. Dhe si vendosët në gjyra, është moment i panelit. Çfarë trajte ka marrë paneli këtë sezon? Paneli
Aktualisht po përdoret shumë paneli shkrirë, duke qenë ta jep ato idenë ngritjes së syrit, por gjithsesi të duket sikur nuk është një panel përqis, është thjesht të rrëson pjesën e çerpikëve dhe ta thekson. Pra nga mesi ka paku të syrit deri në fund. Pa, jo pjesa e fillimit. Jo standardisht që është nga fillimi, pastaj varet nga lloji i syrit, por nga gjysma dhe mrapa. Dhe po përdoren shumë vizimet me panela me ngjyra këtë vit shumë. Për një pamje më të guximshme, më veror, përdorim edhe vjezimet, jo të gjithë llojeve të syrit, përsërisht tendencat nuk është thënë që duhet i përdorni të gjithë. Jo të gjithë syve ju shkojnë vjezimet me panele. Shumë vajzës edhe në qovë se unë ja bëj panelin ose një vjezin, momentin që ajo hapën syri, nuk i duket fare si detaj. Qështë është e kotë të aplikosh dhe në momentin që nuk duket fare. Okej, okay, si që thash tek fundi i syrit, aplikojmë një ngjyrë më të errët se sa të pjesa e fillimit. Sigurohemi që ta shkrim sa më mirë. Në momentin që i kemi shkrir tonën e syve mirë, një pjesë shumë e rëndësishme është edhe prerja e syrit me concealer në moment që ti duket syri më i ngritur. Kjo do japi efektin e syrit të ngritur, po pa bërë një tërheqje, ndoshta jo gjithë bëjnë tërheqjen e syrit që i bezisin, kështu që mund t'i aplikojmë lehtësisht me concealer. Normalisht duhet shikojmë drejt. Po, cili është këndi? Ku fillon edhe deri ku? Fillon tek fundi, tek çerpiku i fundit, tek fundi i çerpikut dhe pastaj për ta ngritur varet se sa e do personi. Në momentin që kemi aplikuar tonin sipër syrit, e aplikojmë dhe tek pjesa poshtë, po në të njëjtën ngjyrë që kemi aplikuar sipër tek kapaku. E fillojmë gjithmonë nga fundi i syrit, rrëz çerpikut. Në momentin që kemi aplikuar tonin e syve tek i gjithë syri, përvajse që ndoshta nuk jam të sigurt ta bëj një panel, mjafton të mbushim rrënjën e çerpikut me ngjyrë të errët. Kështu do është më lehtë për ta realizuar. Po, absolutisht po, dhe do jetë po përpos më e lehtë do ta theksoj shumë mirë formën e syrit. Vazhdojmë aplikimin, siç thënë, në rrëjt të çerpikut. Dhe kemi mbritur tek vetulla, e cila kërkon një mjeshtëri të caktuar. Duhet të dim disa rregulla që vetulla të duket e bukur, e plot, por edhe të ketë një formë që qëndron mirë me syrin. Okej, siç thamë, vetullat këtë vit janë shumë në modë naturale dhe për të në ardhur në ndim që ta krijojmë vetullën sa më lehtë dhe sa më bukur, gjë e parë do ishte që ta krijojmë mirë vetullën me një gjel, sepse kemi gjela silues të vetullës që mbajnë të ngritur, ose me një sapun që tani kanë dalur shumë edhe po i përdorin shumë vajzat. Pra që përdojmë me krijen e vetullës. Është e bukur një vetullë e plot. E plot, por jo e errësuar më shumë se ç'duhet, sidomos në bazë të make-upit. Në momentin që bëjmë një make-up të lehtë, nuk duhet kurrësisht ta errësojmë vetullën, sepse do dalin një gjë totalisht në kundërshtim me njëra tjetrën. Siç ka qenë edhe disa vite më përpara që vetulla ishte goxha e errët, krahasuar edhe me pjesën tjetër të make-upit, por edhe shumë ndryshe nga tonaliteti i ngjyrës së flokëve. Po, sepse tendencat përpara ishin një vetull shumë e errësuar, një panel nga cepi i syrit në cep të syrit të përqis, një buz shumë e theksuar, ndërsa këtë vit po vjen gjithmonë e më shumë rreth natyrales. Okej, unë për në verë këshilloj edhe gjelin, gjeli ka një kozgjate më të lartë, se sa ndosha një laps ose edhe plurat për vetullat. Në trego pak ku e njës punën me vetullën. Okej, okay. Nisim gjithmonë tek fillimi, por duke mos i mshuar shumë fushës, sepse do e theksojm shumë dhe do e gërsojm personin. Gjithmonë nga fillimi poshtë, më pak kokën këtu. Dhe i japim formën nga poshtë. Pra fillimisht i japim formën dhe pastaj punojmë në lartësi në formën e fjesë. Po, sepse duke qenë që jemi tek vetullat natyrale, e theksojmë gjithmonë linjën që duam tek vetulla, pastaj e punojmë me fije drejt për lart. Një pjesë shumë e rëndësishme është sepse personat në momentin që aplikojnë të gjitha pudrat e lëngshme, fillojnë direkt me të thatën, me ngjyrat e errta. Në momentin që ti aplikon pa i aplikuar të thatë pudër pluhur, do të ngelet njollë dhe shumë veta pyesin si ka mundësi që më ngelet njollë.
sepse e lëngshmja duhet të aplikohet me të lëngshme dhe thata me të thatë. Për posë kësaj, kjo është pudra plurë që në ndimon të mërësi shumë, sidomos tani në sezon verë që temperaturat janë të larta, që pudra të mos në shkrija, mos të humbasi efektin e saj. Vendoset në zonën të? Fillojmë nga zonën të, po përhapët dhe të gjithë pjesët e ftyrës. Tani mund të aplikojmë edhe pudra, konturet e erta, për të theksuar pak më shumë se sa e lëngshmja. Gjithmonë fillojmë nga rroza e veshit, pa i prekur flokët. Praktikisht edhe tha të aplikohet ku është vend e lëngshmja, së për të njëtjen efekt kanë thjesht i përforcon më shumë. Dhe kalojmë tek pjesa e preferuar e këtij viti, tek blashi. Tonaliteti që do të zgjedhësh? Roza, cili është edhe shumë në trend, dhe të dishim që është edhe verë, mund të përdorim pandemit. Që është pa? E të dojmë gjithmonë nga moza drejt veshve. Mita, një portreti ka... Ka marrë tjetër... Një tjetër freski. Dhe shkojmë tek... Highlighter. Highlighter e vjetë rëzë syrit, pjesa poshtë, që mos të përzien të gjitha bashkë. Dhe zakonisht vjetë ku kemi... Të themi pjesë të ngritur atë ftyrës, sepse do t'japi atë refleksin shkëlqimin. Edhe pak si për buzës. Okej, tani shkojmë tek pjesa e buzëve. Shkojmë tek buzët, jemi mat apo shkëlqim këtë vit? Këtë vit është në... Qëfar është trend dhe qëfar përzgjedhim si pas asaj që na qëndronë më mirë? Këtë vit trendi është edhe shkëlqimi shumë, por ka shumë personaj që nuk po përqafojnë dot me këtë trendin. Nuk e duan. Shumë persona, 80% e femrave, po preferojnë matin. Që që ne normalisht shkojmë me kërkesa, sa do që trend i vitit është, por duhet të përshtatim me kërkesa. Tani me që mbaruan buzët, një pjesë e rëndësishme le të themi është edhe konturimi. Në momentin që ne lyejm buzët ndonjëherë në rrëshqet dorë le të themi, me anë të një furçe precize me concealer mund të pastrojmë gjithë pjesën që nuk na duhet. Një look i thjeshtë për të realizuar, por një pamje perfekte. Edhe për flokët, edhe për grimin gjithashtu. Evelina, faleminderit shumë. Ju falenderoj pa mas dhe shpresoj që ketë pëlqyer. Ky ishte takimi im i fundit për këtë sezon me programin e përditshëm Vila 24. Unë ju falenderoj përulësisht që keni zgjedhur të qëndroni në shoqërinë tonë. Jemi përpjekur t'ju argëtojmë e t'ju informojmë sado pak. Uroj të kaloni një verë të mrekullueshme dhe pushime të bukura, të cilat thyejnë pritshmëritë tuaja për mirë. Do të shihemi në shtator. Deri atëherë, paçi vetëm ditë të bukura me diell. Miropafshim.